Kam thënë që... Ta fitoj eventualisht një hapsir që të shkoj për ta kërkuar asociacion? Kam thënë edhe them edhe do ta them që Zajednica serbe është shumë më rrezikshme se sa shkëmbimi i territoreve që ka qenë të kalumen. Po për këtë do flasmi pas 6 muajve ose 1 viti, edhe do jemi ball për ball edhe me zotin Matoshi. Okej, okay, këtë e pate për ta provokuar Matoshi. Jo, kjo e mbron atë që asnjë lëvizje kufirit, kjo është partizani asaj. Asnjë lëvizje kufirit, sepse për 17 shkohet i ke marrë obligim para qytetarëve të Kosovës me mbrojtje edhe për kufirin e kushtetutën e Kosovës, mbrojtje të integritetit territorial i Republikës së Kosovës, po ta dëgjoni mos më lëvizje. Po ata edhe ata hektort me molin e zinë Komran është jo be kjo pollover është po lepor. Po pollover Ramushi ka thonë. Jo, se di kush ka thonë, ne po s'po duhet ka thonë 8800 hektarë kena. Ka mos zgjidhje ai problem, s'po duhet mu kynë histori. Problemi është që Republika Kosovës, përfundimisht, kreju i saj, politik, e ka delegjitimu tashmo shkembimin e teritoreve. Kush? Kjo ka ndodhë me takse 100% atëherë dhe me ndërpërjen e bisedimeve një vjetë e kusurë, që nuk shku pola kosovare mua në Bruxelles, dërka që asë një veprim, asë një, para njohjes nga ona Serbisë nuk duhet të ndërmarrë as asociacion, as këmbim, as mas dyrëve që nje Republikën e Kosovës Serbia mund të ketë aranjmone edhe asociacioni, edhe qa po dihune na mujmë u bërë me Shqipnit modhe të ndaj, se jemi shtetë sovran, i njohëtën e kemi karike nuk e bë, edhe e sielëm ndaj ka dorë. Qëtonë thaj mirë,